Mirëmëngjes edhe një herë. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Jemi rikthyer në studio. Do shkojmë në Kosovë tani. Okej. Se ku nuk brodhëm, do shkojmë në Kosovë. Na pret Jusuf Islami. Një baba dimër mendoj, po. E Jusufi. Jusuf Islami. A shu fleti ma, shu flet? Or nuk flet. Mirëmëngjes. Skufje, domethënë është është një mrekulli, domethënë Jusuf ne të mbajmë mend që i mblodhën janë 100 veta vjet, por me 3000 më duket si çiksi shumë, do. Them të drejtën, jo, nuk ishte vitin e kalum, ishte në vitin e parë, para 8 vite. Edhe... Ti nuk mund të shkatroshi dervisën, ti duhet thush po, vjeti mlodha, se ne bëmë sigur e dini. Jo, nuk ta shkatroj, sepse edhe nëse krasojmë vitin e kalum, ishin 1500, dërsa këtë vit janë 3200. Është një numër i dyfisht. Do më thënë, gjithë baba dimra, do më. Gjithë baba dimra. Është një, është janë baba dimra që... gjithë burra, apo ke edhe mama dimra? Jo, kemi edhe mama dimra, vajza dimra, djem dimra. Në regull. Djem dimra, është... se bukur? Po, pra, po. Është të më salimi qik dimra. Edhe qik dimra ta. Edhe qik dimra kemi. Jusuf, po si ti ndi kjo ide? Nga të erdi? Spari, kom knacin që për jertë pare për një intervist me ABC News, direkt nga Tirana. Lindi ideja para 8 vite. Unë e gjithë mund sare kom ra me flajt, kom mendu se qka me organizu, diçka interesante, diçka inovative të këne. Edhe zdi pëse më kujtu për një moment të flajt, thash, a din qka, hajtë të këshyri Santa Run, qka është ideja, e parë që në këtë botën organizohet një gjetil, edhe qëlimi kryesori kësaj organizimi në 6 shtetet e botës, ma shumë se 6 shtetet ishte kauza për bamirësi. Edhe, thash, okej, atë provojmë. Më dëgjo pak me vëmendje si të shpjegoj kolegut. Atëherë, njëri ju ka ëndra, cilë duhet i realizoj. Ëndra Jusufit është, qa të bëj një gjë që i dalë në ABC? Kupton apo jo? Vetëm, jo vetëm. Dhe bëri këtë dhe doli në ABC? Realizoj ëndra? Fiks. Veç kësaj, ka dalë në media botërore. Pa tjerë, pa dole në rejë mjetë. Në bëllë që edhe në BCD, BCE. Te pra, janë gjitha këto. A BCE është e parë. Ne marim fotografit e kekut nga BBC-a. Nga BBC-a, por ka dalë edhe Jusufi në BBC, CNN, Euronews, në gazetën e njohur USA Today. Si unë djeve ti kur pe që kjo njësë me mori një jihon tani jashtë Kosove, jashtë Shqipërije. Shë disa kërkesa ke pas nga qika dimrat. Kemi pas kërkesa, po sinqeresht, me ata 100 babadimra që më ledhëtën në Prishtin, ishte diçka e reja dhe diçka tabu për neve, sepse kërkush nuk besonte që ne kena mi mledhë 100 babadimra, por me sakrificë dhe me mund, i kena bo disa babadimra, edhe ishte gazeta me njoftër në Amerikë, US Today, që dojnë në faqën e parë që kjo tani që përshfaqet në ekranë, dhe thët, u shfaq vrapo baba dimër. Edhe ishte një ndjenjë që nuk di me ta përshkru. Edhe normal që kjo më ka bo me pas vullnetin edhe kurajën që nga kjo organizim në edicionin e parë në ndimuam 60 familje, ndërsa në general deri tani kemi ndimu mbi 5000 familje me ushqime dhe dhurata për festat e fund vitit. O Jusuf, si funksionon? Do më të gjdo baba dimër ka një kuot që e paguon, apo janë sponsorat që mblidhen dhe ju ndimoni familjet? Në fakt, ne i shesim kostumet 5 euro për fëmi, që besoj është një qmimi arsyshëm edhe 10 euro për tridhën. Do më thonë, me paret që i shesim kostumet, ne indimojmë familjet edhe reportin e onkologjisë, por duhet të theksoj që jënë mi 37 biznesit që kam përkra, është Komuna e Prishtinës, Ministria e Kulturës, Ministria e Arsimit. Do të thotë për faktin që i kemi dikon rrëth 40 për krahës, qoftë institucione, qoftë biznese, do të thotë e ka bo këtë kauzën shumë të madhe. Janë edhe biznese që në ndimojnë në kontributin që kena me dhonë. Do të thotë, ne deri më tani i kemi bo 5000 euro në një faqe online, që kena mi ble 6 tretër për reportin e onkologjisë, hemato-onkologji, për nana kujdestare 24 orë, edhe lodra që ndikojnë në psikologjinë e fëmijëve pas terapisë, edhe disa terapi për fëmijët.
Dhe më tëmë, vetëm e fundraising, ti ke arritur të mbledhësh diku te 5.000 euro. Pa logaritë se sa po, kostume do shesësh dhe sa do marrësh nga ky projekt. Do të thotë, ne kemi bërë kërkesën në reportin e onkologjisë, se cilat ishin nevojat për reportin. Do të thotë, vlera shkoj në 5.000 me kërkesat që kishin ata. Për onkologjin, ne kemi përfundu. Do më thonë, ne veç kena me bërë donacionin, ndërsa janë 250 familje që nga shitja e kostumeve dhe nga ndihma e bizneseve do t'i ndihmojmë për festat e fundvitit, qoftë për Krishtlindje, qoftë edhe për vitin e ri. Tani do t'rregosh si i sinqert. Domthonë betohu që do thuash të vërtetën. Une të gjithë njohin si njerëz i sinqert. Okej, okay, derisa të njohin si i sinqert, duhet të jesh beqar, derisa të njohin për të sinqert, domthonë, por nëse. Jam i beqar, jam, vërtet. Po pra, po duket se sinqeriteti vjen para martesës. Tani, digjoj pa kelin këtu, sa nga personat, nga 3200 personat, që blejnë kostumet, pra që i paguajnë 10 euro, po, duan të bëjnë vetëm fotot dhe s'duan të vrapojnë? Po dua ta elaboroj këtë pak ma detajisht. Ne si organizat, si drejtu si organizatës, kemi dhuru donacion 2200 kostume, në 13 shkolla fillore të ulta të larta, do të thotë jam shku në 50 paralele klasë të 5-ta i kemi targetu, por do të thonë ne kemi dhuru donacion një fëmijë dhe një prind. Do të thotë, për pse kemi bërë dhe një prind, sepse e kemi bërë në kujdesje se cili fëmijë me pas një kujdestar me veti, për arsye të sigurisë, edhe për arsye që është një pjesëmarrje shumë e madhe dhe ne normal që nuk mundemi t'i kontrollojmë fëmijët që se aty është turmë e madhe. Por do të përgjigjesh, nga... s'ka lidhje kjo. Këto mirë bën ti. Unë them nga këta, të cilët janë dakord të bashkohen gjithë kësaj iniciative. 90 paguajnë 10 euro, po s'duan me vrapu më valla. 90% vrapojnë, edhe vinë marshojnë. A po shof disa foto me Baba Dimra. Po vetë 10% që jemi në dymra. Po shof disa foto me Baba Dimra nga aktiviteti juaj. Po. A mund ta zgjedh un Baba Dimrën që të vit më japi dhuratën këtë vit? Ti ke përzjet nana Dimri, mami Dimri, kështu bëhet. Ty nuk takon çika Dimri, do me thonë drejt. Nuk takon, nuk takon. Jam 10 euro, më jam 10 euro. As mua nuk na takon. Edhe një gjë që dua që intereson edhe shikuzve, ndoshta kisha shumë me shtu. Po. Është që për herë të parë kemi medalet maratonike, do më dhonë të brendume me vrapo Baba Dimër. Jo, është për herë të parë. Tani, ku vlera, të lutëm, nëse mu i me shtu, vetëm vlera e medaleve është dikun 15.000 euro, po ne vetëm me 20% të pagesës e kemi përfundu, ku një person ka dosh me ndimu, po as ka dosh as logon mja qitë në... sepse ka thonë Jusuf, veç po du me ndimu për kauzën shumë të mirë që e kje. Tu ka që ka zotni, dhe më dhe kjo që ka zotni dhe uroj që gjithë t'jen këshu, dhe më thonë. Nuk e të emri, nuk ka dosh me bo publike. Nuk dhe sa i zdo me bo publike. Do më thonë, ideja është që blien këto edhe vrapohet. Tani, pytja është prapë që ka të bëjmë me sinceritetin Jusufit. Ti e njës vrapin. E zëmë se sa kilometra është? Është e shkurt 2.150 metra. 2 kilometra 150. 2 kilometra pak, ne do dy e bëjmë të tepër. Ne kaq kemi dyqan e bukës. Po pra, vajt. Por ne dy e bëjmë. Por nuk është, por rrugës kur nisesh, nxefesh. A duhet i heqësh ato kostumet apo duhet i mbash? Po çfarë Baba Dimra këtu nëse i hiqni? Dua ta shtoj këtu. Kostumet nuk janë material wow. Do të ti mundesh të vraposh, mundesh të rrotësh ky. Çe kjo është video. Do të thotë, nuk është me pa tjetër me vrapu, mund është të marshësh, të hecësh, të resh, të apish një qëkollat në zetë. Jo, më në kejtë kjetë me vrapu. Super, super. Por, po besoj, e këtu kanë qenë rrëth 1500 Baba Dimra, do të thotë, këtë vete kemi dy fishin, imaginojme se qëfar atmosfere ka me qenë. Por, nuk do të mund të hy asë njëri nëse nuk e ka kodin e veshës, asë qoftë minisë nëse është qoftë edhe kryetari komunës, ne, ajo regull... Shpun kanë ata me hyrë vëllë, mësë do fitoj në i legat. Aty nuk fitohat, shu që nuk e pushtetar. Nuk hynë ministrat aty, nuk hynë. Aty edhe nëse hynë, do të hynë me kostumin e Baba Gjyshe. E, kuptohat. Dhe është diçka shumë e bukur kur ti shehë që ndimon fëmi dhe Jusufi ka patur dhe një lidhje mjaft të ngushtë me një vajzë, Jora quhet, për para se ti dhuron të donacionet, ishte në terapi dhe kur e pa pas një farkoje, ishte kënaqësi shumë e madhe të shite që ishin rritur flokët. Dhe ku ka më mirë se kaq, të shohësh që ajo nisma jote e ka frytin e saj. Ja, kjo është Jora.
Jora, kjo, kur ka qenë para 3 vite që këmë dhonë dhuratën e parë për Jorën, Jora në këtë moshëm ka uru me një kartolin urime vitin e ri, dhe sa pas 3 vite kër e këmë taku Jorën, Jora e kishte kryu me terapi me gjitha, edhe e ka mujt së mundjen, edhe normal që më ka bo shumë me emocion, edhe më ka bo ma i lumë të një mbo. Dhe me thonë, kjo vësjeshe imi adhe Jorës nuk ka qëmim që e pagun. Do të kjo... Këtë vite kemi 17 djetore, Lama? Po, me 17 djetore është një atmosferë që do tjetë e jashtëzakonshme në Prishtinë, është në qendër të Prishtinës, të katedralja, Sheshi Gjorgj Bosh, edhe do të ketë program muzikohë nga ora 12, dere në orën 1, edhe në orën 1 bëjmë gati të startit të finishe dhe ikim në marshim. E, kuptoj. Ate që ka një mrekulli, të urejmë të këtë. Deri tani, parashikimet thonë që në datën 17 nuk do të ketë shi në Prishtinë. As, do ketë shi. Edhe, ka borë. Ato e për cjeli vazhdimisht. Kohën e për cjeli vazhdimisht. Pas ka borë. Ikim të lek? Jusufi ka vite që mere dhe me vrapim, dikur nuk e disi si e ka lën pesha, se të peshosh 100 kg. Sa, pëse, ka qenë një kuintal Jusufi? Që tani dëshove. Në pas të besua fare që ishtë aje. Nuk ka mundësi. Babadimër serios. Nuk ka mundësi. Ke qënë të aman babadimër. E pas ke bo gërmin me folën vete. Tash, unë e ja u këmë dërguat disa fotos se që shkanë qenë, deri para 4 vite, unë i këmë pas 100 kg, por dikur u këtheva pas syrës, edhe i thash, Jusuf, stop. Tani këto fotot që shojmë ne... Nga stopove dhe ti ne, Jusuf. I shojmë me pa kilogram, Jusuf stop. Jusuf stop. Do me thonë, i thash vetës bëllë mu edhe... Ajde, Jusuf, ajde. Mashallah. Do me thonë, Jusuf, që ti jemi në regullë, me 100 kilogram ti ishe cufi. Tani pa 100 kilogram je Jusufi. Do me thonë, ka një lojnë ndryshimi. Ka një lojnë ndryshimi. Por, një gjithë që duat ashtëj, është që une 4 vite njeki maratonat e Tiranës, vrapimet ku bënë në mbarë Shqiprinë, thuaj se nuk mungoj në asë njërën, edhe ne nga Kosova shumë vinë në Tiranë, që ti njekin vrapimet që organizojnë, isha dhe të fundit në Tiranë që u organizoa nga bashkia, vrapimi Tiranës, maratona e Tiranës, andaj që e kësha pas një lutje, një kërkes për gjitha ta që përna shikojnë, dua që edhe neve të nga respektoni, të nga nderoni me pjesmarjen, sepse edhe nëse 20 vetë bojnë nga Shqipëria, është një kontribut, edhe ata 20 vetë, edhe ata 20 vetë që do vinë, ju betohem që asë njerët nuk do mungojnë. Por ne synojmë që në edicionin e 9, vitin tjetër të bojmë 7.000 që për 10 vjetor, një jubilar, të kalojmë shifrën 10.000. Po si me u regjistru? Regjistrimi edhe këtë vetë është vetëm fizikisht, në qendër të sheshit dhe erpajzit. Po ku me umdrua tje, po? Do me thonë, vjen një ditë për para, e shion atmosferën e Prishtinës, që shëbojmë edhe natë, vim një natë për para, dalim Tiranë e pim nga një bim, nga një vetë. Do nga gatua shtinë në një gjë, se je dhe shef guzhinë? Edhe shef guzhinë. Ku je shef guzhinë, Jusufo? Jëmë në televizionin ATV-së. Unë thebë, ku ke restorantin, me ku ke televizionin? Restorantin e kom në Prishtinë, e kom vetëm punëtori, sepse punoj vetëm me porosi finger food catering. A, e kuptoha. Ndështë të antardhme në shpejt, do të hape një restorant. Tjep ke bukë trotuar, e morën vesh, e qartë. E kuptohem që do hamë Prishtinë. E morën vesh, e morën vesh. Po ikit e Tifania dhe kse radhët. Fix, sinqeresht, po ndina me shumë emocion edhe shumë mirë, që një televizion publik i Tiranës, e, këtu jam në televizion, duke punu. A do ikim? Unë e punoj edhe në ATV. E me, këte e the dy herë, dhe më në morën vete. Në ndjekim, të ndjekim. Do ikim, apo ikim? Jo, do ikim, pa tjetër që po. Ikim, djelen, dhe bje pare se lu mila një. Me 17 djetor. Me 17 djetor i bje shtuna, apo e djel? Djel. E djel. Shumë mirë, ikim shtunën, shofim Milanin shtunën darkë, dhe pas taj të djelen është ndrek, kolegë. Ndrek, amë dhe drek. Vim dhe unë e Adi. Do vim si grupë atërë, u vendosë. Ju premtoj nëse do vini, do knoqeni, sinqeresht. Falimderit, falimderit. Turem shumë sukses. Miru pafshim shumë të falat. Të falat nga të doja. Knaci shumë. Faliminderit shumë për ftesën. Ju jam jenjës gjithjetë. Ti nga kishe pa nëndër, që të bëshim ne?
Mirë pas, mirë pas. Mirë pas. Jo jam mirë njës, shumë. Gjithë mirë. Në gjithëve të kësa gatuajmë. Pas pak do bëjmë kek të fortë me portokal. Po dhe e të fortë. Shumë sot, shumë sot. Kam 10 sekundë. Nam ju bëfë. E para që shakatori më i madhë në tokë është Zoti. Zoti. Cilit do i herë të heqë marshë një tjetëro. E këpta, e këpta. E dyta, gjeni më shpesht 97.5% e shqiptarëve, e di cilë është, HQL KMSH. Bukur, bukur. HQL për komëshio. Gjeni që i përbashkojnë gjithë shqiptarët, dhe e fundit, babadimrat nuk shtohen që një babadimr shkon me një qikadimr. Shtohen me 10 euro. E kuptoj, paguan 10 euro, bësh babadimr. E qartë, konkluzionet janë fantastike. Ja, shumë të bukur. Kek të fort? Po të fort, fort, më thënë. Me portokal. Ja, me sigur që ka shumë sot bukë, ose fërë. Jo, jo, ta thamë, ta shpjeguam që në fillim të emisionit. Fryrësi nuk funksionon si njëtën reale. Ajdi si bëhet shumë i fort. Êshtë një ato kekët që fut filxhanin mes për t'i bërë këshu, harron filxhanin, brënda. E, kuptu. Kekët fort. Nuk kamën. Nesër, nesër, miru pafshim. Pafshim.